sa i përket të pjesës së konvikte, gjithashtu e pamundur sepse konvikte, majtë sa unë jam informuar, arrin që të strehojnë vetëm 7% të studentëve dhe pjesa tjetër duan apo s'duan detyrohen që të marrin shtëpi me qira, sepse duhet të themi që janë larguar shumë nga qendra e Tiranës drejt periferisë, Astirit, Freskut, në mënyrë që të sigurojnë një shtëpi ku të jetojnë, por gjithashtu të ndarë me shoqe dhe me njerëz të tjerë pasi për ta marrë vetëm dhe për të jetuar vetëm është thuajse e pamundur me kostën e lartë të jetesës dhe të çmimit që është tashmë. Dhe së da, cila është mënyra më shpejt për gjetur shtëpi me qira? Ti vetë si e ke gjetur shtëpi me qira në Tiranë? Të jam të më drejtën, e kam gjetur në për rrjetet sociale. Sa veta jetoni në një shtëpi? 4. Kjo e bën më të përballueshme pagesën? Po, pa tjetër bëndë përbalushme, sepse si që thash, vetëm është shtuaj se pa mundur, sepse nuk mund të gjesh, është vështirë të gjesh një shtëpi me qira në 250 euro. Dhe për një student të paguaj 250 euro, pa marrë parasysh shpenzimet e tjera, si në fakultet, si në veshmbathje, ushqime, leksione dhe gjithçka tjetër, është e pa mundur Po, fare. flasim pak dhe për këto shpenzimet e tjera që ti i quajte. Pra, përveç shtëpis, cilat janë detyrimet bazike, ose le themi një ai buxheti kryesor që një student duhet ketë sot që flasim në Tiranë në xhep për të përballuar jetesën e një muaji. Atëherë, unë një student të cilët jetojnë edhe me 50.000 lekë të reja në muaj. Por, vjen keq ta them që një edhe student të cilët e kalojnë muajnë me 15.000 lekë të reja. Çfarë do të bëjë një student me 15.000 lekë të reja në muaj?